Patjetër. A ju ka vendosur presidenca apo drejtuese të klubit në një objektiv për të arritur deri në fund sezonit, pasi jeni një ekip që pretendon jo vetëm në kampionat, por edhe në Kupën e Shqipërisë? Po, ne jena kriju një skuadër pothuajse e re dhe po me shumë lojtarë të mirë, por ne do t'i marrim ndeshjet një ka një, objektivat janë ndeshje të rrallës. A do të luftojë Vllaznia njësoj ashtu si në kampionat edhe në kupë? Normalisht që do të luftojmë, kupa është një turne që mundesh me kalu me pak ndeshje në kupat e Europës dhe do të japim maksimumin dhe në kupë. Me pritjet e tua, Kristin, në fakt ke mbajtur disa herë në lojë skuadrën, i ke duruar edhe 3 pikë, edhe unë duaj që të më veçosh në një kundërshtar që të ka hasur më shumë vështirësi, ka qenë më problematiku, në një ndeshje mbase që të ka mbetur pengë, kush është? Ndeshja me Partizanin humbja 4-1. 4-1 ka kanë ndeshja më vështirë për mua. Po ashtu edhe me Tiranën ku kena fituar 1-0, po kanë në vështirë, çdo ndeshje ka vështirësitë e veta sepse në Shqipëri janë shumë ekipe të forta. Ne po shohim se çfarë garet bëhet në fundin e tabelës ku ekipet janë pak ekipe janë barazim pikës dhe më thonë dhe është shumë e vështirë që t'ju marrë shpisë sidomos në fushën e tyne. A do të kërkosh hakmarrje për atë humbje 4-1 në Tiranë? Hakmarrje nuk mund ta quaj, por do të jap maksimumin si on dhe si ekipi që të fitojmë 3 pikë. Kjo është e rëndësishme. Po sulmuesi që të ka shkaktuar më shumë probleme, kë do veçoje nga Superliga? Mund të them shumë pak kam luajtur shumë pak kundër atij dhe është i ndjeri Rafael Duamena që ka qenë një nga sulmuesat më të mirë që kam luajtur kundra. Kristi, me qënë se jemi edhe në merkaton e dimrit, ditët e fundit, i arritur tek Akademia e Vllaznis, për shumë vite me fanelën e Shkodrës, a ka ardhur momenti pse jo të transferosh në një skuadër tjetër? Oferta ka pas, më thonë drejten, por që jam për momentin një fokusum të ekipi, sepse kam dhe një vit kontrat, dhe jam i fokusum të Vllaznia dhe të objektivat e klubit. Çfarë i premtoni tifozërisë nesër, vetëm fitore, apo do të kënaqeshit edhe me një pikë, më themi? Me që se objektive është ajo top 4 shja. Tifozërisë i premtojmë që do të kemi një loj shumë të mirë dhe do luftojmë që të marim 3 pikët. Shumë faleminderit, Kristi, që ishte pjesë e A2 Sportit, shumë sukses e nesër edhe me lajme të mira. Shumë faleminderit, sukses edhe ju.